Si që shini miq, jemi zhvendosur tashmë në këndin e bisedës, do të flasim për javën e bibliotekës. Kemi ftuar në studio ekspertën në lëmin e bibliotekarisë Elizabeth Cromwell dhe Besim Kokollarin, I cili do na ndihmojë gjithashtu edhe me përkthimin. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Good morning, welcome. Thank you. Faleminderit. E keni ditur zonja Elizabeth që keni të njëjtin emër dhe të njëjtin mbiemër me një zonjë shumë të rëndësishme politike që ka jetuar diku në shekullin e 15, mos gaboj, diku në vitin 1598, gruan e Oliver Cromwell. Did you know that you share the same name with a politician that lived in old times in the 15th century, if I'm not wrong, Elizabeth Cromwell, the wife of Oliver Cromwell? Yes, you can tell her sometimes people get our email addresses mixed up. Mund të tregoj thotë zonjës që nganjëherë njerëzit na I ngatrojnë adresat elektronike. Po, në fakt doja ta bëja unë të gjë dje, duke lexuar për ju. So she was going to make the same mistake yesterday, reading something about you. Ajo që kam kuptuar dhe lexuar natyrisht është se keni të njëjtin shpirt artistik siç ka pasur edhe zonja e nderuar. What I understood reading from her biography and your biography, I understand that you share the same spirit, artistic spirit. Well, thank you. I don't know much about her. Faleminderit shumë, nuk e njeh shumë zonjën. Mirë. Flasim për javën e bibliotekës dhe ju jeni ftuara e nderit në këtë javë. Si po e kaloni këtë javë? So let's talk about Library Week, and you are the guest, honored guest for this Library Week. How is it going? It has been truly exciting for me not only to see your beautiful country, which I've never been to, but also to see some of the hard work that's going on across your country in all of your libraries. Është shumë interesante jo vetëm të shoh këtë vend të bukur, të cilin s'kam qenë asnjëherë më parë, por të shoh fillimin e bibliotekave dhe optimizmin që kanë ato qytetin përpara. Ju merreni me fushën e bibliotekarisë atje në Amerikë. Do na thoni dallimet dhe ngjashmëritë që kemi ne bibliotekat tona me atje. You work in the libraries in US, so can you talk a little bit about the similarities and differences between US libraries and libraries here in Kosovo? What have you seen so far here? Well, I've been to a variety of libraries already across the country. I've been to 3 or 4 different cities in addition to the main national library here. Kam qenë në disa biblioteka gjatë kësaj javës, përveç bibliotekës kombëtare dhe në disa biblioteka tjera në mbar vendin. And the thing I notice the most is probably the largest difference is that the libraries in the United States are used more not only for books and learning, but also they're more community centers and they're much noisier. Atë gjën që kam spikatur më së shumti, që më ka rënë sy më së shumti, është se bibliotekat në Shtetet e Bashkuara ndoshta nuk janë vetëm vendi vetëm ku shkëmbehet libri, por shërbejnë më shumë si qendra për bashkësinë, për popullatën. The philosophy behind libraries in the United States is to be places where people can gather and celebrate knowledge in all of its different ways, including not only books, but also music, plays, puppet shows, and special events. And I don't think I've seen that here yet, although that might be something that you all might try in the future. Filozofia e bibliotekave në Shtetet e Bashkuara është që ato të shërbejnë si vend ku njerëzit mblidhen për të festuar gjëra të ndryshme përveç librit, si koncerte, lojra të ndryshme, lojra me kukulla e tjera. Thotë deri më tani nuk e kam parë shumë këtu në Kosovë, por ndoshta edhe mund të jetë për arsye se nuk I kam parë të gjitha bibliotekat. Le të hapim pra këtë temë diskutimet. Ju kryesisht merreni me anën artistike atje në bibliotekat në Amerikë. So let's talk a little bit about this. So you deal mainly with the artistic side of the libraries, with the cultural side of the libraries in the United States. Yes, my job particularly is to create programs that will bring people into our libraries, not only for books, but also for these other reasons. And I don't actually have any budget from the library to do that, so I find partners that will come and are willing to pay for some of these programs. Pra pikërisht është kjo ana artistike, programore që janë përgjithësone në bibliotekën ku punoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe për këtë unë nuk kam
buġġett saktuar nga biblioteka, zakonisht krijaj partneritete me organizatat e tjera që t'i sjellin njerëzit jo vetëm që të lexojnë libra, por edhe bëjnë aktivitete tjera në bibliotekë. Si po mendon, si ka shkuar këto 4 ditët e javës së bibliotekës në Kosovë? Ju e keni parë këtë frymë artistike dhe jo vetëm promovim e librash e këto gjërash në Kosovë? So what do you think about these 2 or 3 days of the library week here in Kosovo? Have you seen this artistic spirit here during the library week in the libraries in Kosovo as well? I have seen the beginning of some of that with some of the people we spoke to. For example, some folks have talked about hanging art in the walls of the libraries and developing partnerships in that way. I think there's a lot of opportunity. Pak kemi parë edhe kemi biseduar edhe me njerëz për arsye se edhe disa autor kanë varur fotografitë e ekspozitat e tyre në muret e bibliotekës, dhe ekziston mundësia potenciali për gjithë këto programe që të filluan. And I think that the challenge is to be able to accomplish that without alienating the people who are there for more studious purposes. Pra, sfida do të jetë që të punohet pa i tjetërsuar njerëz që punojnë në ato ambiente. Di se ka patur dhe disa pika në piano, një program të shkurtër kulturor dhe artistik aty tek biblioteka, pikërisht në ditën e hapjes, po flasim gjithnjë për ditën e hapjes, si është dukur? So in the opening ceremony, I'm talking mainly about the opening ceremony, there were some artistic program during the remarks, after the remarks. So how did you find it? I thought they were fabulous. I thought they were wonderful. And those kinds of programs I would love to see happening more frequently, especially in your public libraries. Ka qenë e mrekullueshme, unë sidomos shpresoj që ato lloj programe të tilla artistike t'i shohim më shpesh në bibliotekat publike në Kosovë. E kemi ndarë bibliotekën kombëtare dhe bibliotekën universitare, pikërisht ka filluar dhe me këtë vendim edhe manifestimi apo java e bibliotekës. Është kjo ndarje në Amerikë, besoj po. So at the opening ceremony started exactly with the separation or signing a decision for the separation of the National Library and the University Library. Do this institution in the United States exist separately in the United States? Well, we do have what's considered a national library, which is our Library of Congress. And I believe last year a gentleman came from the Library of Congress for your Library Week. We have many university libraries. I don't believe our national library is connected to any of our university libraries. Çfarë kemi në Shtetet e Bashkuara që quhen bibliotekën kombëtare, është Biblioteka e Kongresit dhe besoj që zotëri nga Biblioteka e Kongresit ka qenë vjet për javën e bibliotekës këtu në Kosovë dhe kemi plot biblioteka të tjera të ndryshme universitare, të cilat nuk besoj që janë fund ndërlidhura me Bibliotekën Kombëtare apo Bibliotekën e Kongresit në Shtetet e Bashkuara. Kemi parë zonja Cromwell tituj të huaj në raftet e bibliotekës sonë? Have you seen foreign titles, foreign items in the shelves of our libraries here in Kosovo? I have, yes I have. Yesterday we were was it in Jakova, our last? Jakova. Jakova. And they had received donations of books from England and France and Holland and Germany, I believe. Dje kemi qenë në Gjakov, në bibliotekën publike të Gjakovës, dhe kam para të tituj të ndryshëm nga Anglia, nga Franca, dhe besoj edhe nga Gjermania kishte tituj të huaj. Si shihet nga jashtë, opinioni juaj, do doja një opinion absolutisht shumë të sinqert. Jemi popull që lexojmë, zonja Elizabeth? So I would like your sincere opinion. So how do you find this people? Is this people a people who read? In Kosovo? In Kosovo. From what I've seen, I believe so, yes. I've only spent a few days here. In the United States, we do have challenges of people, we would like to have people reading more because studies have shown that it helps concentration level and it's just a good
passion to have. And so we struggle with that in the United States as well. What we try to do is offer DVDs and CDs and other kinds of materials so that when they come in, hopefully they'll leave with a book as well. Shpresoj edhe pse kam nejtur shumë pak këtu në Kosovë, shpresoj që për asaj që kam parë, shpresoj që jeni popull që lexoni, ne me këtë sfidë ballafaqohemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku dëshirojmë që të rinjt popullata të lexojë sa më shumë, për shkak se studimet kanë treguar që e ndihmon përqendrimin e njerëzve gjatë punës tyre. Dhe për këtë ofrojmë materiale të ndryshme, përveç librave dhe DVD e materiale tjera që ta ndihmojmë këtë zakon të leximit. E pa tash, teknologjia ka përparuar dhe forma e thjeshtë të lexuarit pothuajse është zbehur pak, kam përshtypjen ashtu. The technology has changed dramatically, and I believe that the traditional way of reading has also faded out a little bit. It has definitely changed. I can tell you our busiest library is our website. Pa dyshim që ka ndryshuar shumë kjo kohë për shkak teknologjisë dhe mendoj që vendi më i frekuentuar i bibliotekës sonë është pikërisht website i saj. So we have material that can be downloaded from our website. We have ebooks and other downloadable information and databases. Pra në website kemi materiale të ndryshme, të cilët njerëzit mund t'i shkarkojnë, për shembull libra elektronik, po edhe materiale tjera, informacione tjera që mund t'i shkarkojnë për website-in tonë. And we try for the internet to be a bridge back to our library. So if you're reading something on the internet about a book, you can click on a button to place it on hold on the website and then go down to your local branch and pick it up. Dhe shpresojmë që website-in tonë tash përdorim si një lloj ure për të ardhur në bibliotekën në aspektin fizik, ku për shembull përmes katalogut tyre elektronik, lexuesi mund ta klikojë një titull të librit dhe pastaj të bëjë rezervimin në mënyrë elektronike dhe pastaj më vonë të shkojë ta merr atë titull të gatshëm në bibliotekë. Me që jemi të lidhur edhe shpirtërisht dhe politikisht me Shtetet e Bashkuara, fatbarësisht kemi arritur ta marrim edhe këtë të mirë, do të thoja, dhe ta publikojmë edhe tek ne. Domethënë kemi edhe ne në mos gaboj diçka elektronike, bibliotekën elektronike. Since we have this great friendship with the United States, I believe that our libraries also have some of these electronic resources available for our users as well here. That's terrific, and I think that libraries need to be a blend of all the various formats. Kjo është një gjë shumë e mirë dhe shpresoj që mendoj që të gjitha bibliotekat do të jenë një lloj përzierje e të gjitha formateve të ndryshme për të plotësuar nevojat e ndryshme të lexuesve. Natyrisht nuk mund të flasim me zonën Elizabeth për itinerarin e javës së bibliotekës, me që është dikush tjetër kompetent për këtë gjë, por do doja të ndalesha në përshtypjet e saj konkretisht. Ju keni vizituar siç thatë edhe Gjakovën, Unicum dhe nesër do të jeni në Prizren, në qytetin e bukur. Do doja një përshtypje të saj. So we are not going to go to the details of the schedule about the library week in general, but you said that you visited some places like Unic, Jakova, and tomorrow you are going to go to prison. And she wants your impression, your general impression about these 2 or 3 days for the library week. I think that I've met some of the friendliest people I've ever met in my life, and I'm honored by the welcome that I've received in every place that we've been to. Mendoj që jam takuar me njerëzit më miqësor që kam takuar ndonjëherë në jetën time dhe jam shumë e nderuar me mikpritjen që më japin, më ofrojnë njerëzit kudo që shkoj këtu në Kosovë. Është hera e parë që vizitoni Kosovën, zonja Elizabeth? Is this your first time visiting Kosovo? Yes, but I hope it's not my last time. I would love to come back and bring my family. Po thotë është hera e parë, por shpresoj që s'do të jetë hera e fundit, do të dëshiroj të kthehesh së bashku me familjen time që të vizitoj këtë vend përsëri. Sa bukur, më pëlqen kur të huajt japin opinione të këtij lloji për Kosovën, për ne në përgjithësi. It's beautiful when I hear especially foreigners giving such opinions, good opinions for Kosovo. E kemi pasur ne shqiptarët gjithmonë mikpritjen anën më të fortë të falënderimit për gjithë ata që na kanë ndihmuar dhe kam përshtypjen se po e bëjnë këtë gjë sidomos me popullin amerikan. It was the Albanian tradition, Kosovo tradition, to welcome people, and we are hoping that we are welcoming well people, especially those that helped us throughout times. I think you can teach the rest of the world about graciousness and hospitality, and I know when I go back to the United States,
I'm going to tell as many people as I can about the wonderful experience here, because I think this country has a tremendous amount to offer the rest of the world. Mendoj që ju mund ta mësoni botën se si bëhet mikpritja dhe kur të kthehen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do t'ju shkëmbej këtë informacion sa më shumë njerëzve dhe të tregoj se sa potencial dhe mundësi ka ky vend i bukur. Ja tek është lobimi tek e fundit. Çka duhet të marrim në shembull të mirë nga vendi ku punoni, nga organizimi që u bëni për javën e bibliotekës atje dhe ta marrim për vete këtu? So what would be benefit to share from your experience with Kosovo libraries here, from the workplace you work in the United States, from the programs you do in the United States in your library? So what would be beneficial for the libraries here? Well, I think one of the conversations that we had yesterday was enlightening for me, and also maybe helpful for the library in Gjakova. Mendoj që diskutimin që kemi pasur dje në bibliotekën e Gjakovës me personelin e tyre, besoj që do të jetë diçka e mirë edhe për aktivitetet e tyre atë. They have a beautiful new library there and are trying to find ways to increase the collection and increase the usage of the library. Ata kanë një bibliotekë shumë të bukur atë dhe po përpiqen gjithnjë më shumë që ta pasurojnë me tepër koleksionet e tyre dhe po ashtu edhe aktivitetet. And so we talked a little bit about my experiences in the United States of finding companies who want to participate in libraries and finding funding through those companies, because in the United States we have some of the same struggles with library budgets. Dhe kemi biseduar me ta lidhur me bashkëpunimin me kompani të ndryshme në nivel lokal dhe në nivel vendor për arsye që të financojnë aktivitete të ndryshme në bibliotekë, për arsye se edhe në Shtetet e Bashkuara ballafaqohen me sfida të njëjta se përket mjeteve financiare buxhetit. Ju thatë se keni parë biblioteka të bukura, sa kemi libra në ato biblioteka dhe në çfarë kushte punojnë bibliotekat tona? So you said that Që keni parë. So you said that you have seen some libraries here in Kosovo. So what have you seen so far? So what do you think, your impression about the collections, how rich the collections of these libraries are, and what do you think about the conditions our librarians are working in those libraries? I think the most interesting distinction between two libraries would be the old public library and the new public library that we looked at in the same day in Pristina. Mendoj që dallimi më i madh apo ndryshimi më i madh që kam parë është biblioteka vjetër e qytetit Hifzi Sulemani dhe po ashtu kemi shkuar në njëjtën ditë të shiqojmë bibliotekën e re që po ndërtohet në qytet të kësaj bibliotekës Hifzi Sulemani përsëri. And the older library looks well used and well organized, but it looked crowded, and it looked like the facilities were probably not suitable for the staff and probably crowded for patrons. Pra kam parë bibliotekën e vjetër të qytetit që kishte plot njerëz, plot libra gjithkanë nëpër korridorët e saj. Dhe mendoj që ajo bibliotekë e vjetër nuk është shumë e përshtatshme për punonësit aty, por mendoj që edhe nuk është aq edhe përshtatshme atraktive edhe për lexuesit. Keni ndonjë apel për fare në fund të kësaj bisede, sepse jemi futur tashmë në terminin e lajmeve. Keni ndonjë apel për lexuesit, zonja Krongo? Do you want to say something about the readers, a call for the leaders, like an appeal to them? Oh, call for the leaders. Readers. Oh, the call for the readers. Patrons. For the readers, I think the new library in Pristina is going to be an exciting, wonderful place, not only to gather, not only to get books, but to gather as a community. Për lexuesit mendoj dëshiroj t'ju them që biblioteka e re që ndërtohet këtu në qytetin e Prishtinës do të jetë një vend shumë i bukur, shumë i mirë, jo vetëm për të lexuar libra aty, por edhe për të mbledhur së bashku. And regardless of the size of the libraries, I think the smaller libraries also provide opportunities to celebrate education and lifelong learning and culture. Dhe mendoj që pa marrë parasysh madhësisë e bibliotekës e madhe apo e vogël, shpresoj që ato janë vende ku mund ta promovojnë arsimin dhe mësimin gjatë gjithë jetës.
Unë ju falenderoj shumë për pranin tuaj në këtë studio, për këtë bashkëbisedim. Uroj të kaloni sa më bukur ditët e mbetura në Kosovë dhe na vini përsëri. I thank you very much for this conversation and for sharing your experience during this library week, and we hope to have you back. Oh, thank you. It's been a tremendous honor. Thank you. Faleminderit, ka qenë shumë deri më për mua. Faleminderit shumë. Të nderuar televizionistë, ishim në një bisedë me ekspertën në lëminë e Bibliotekë e Garis, Elizabeth Cromwell, dhe gjithashtu Besim Kokollari na ndihmoi edhe me përkthimin.